Yo estaba en internet, la fusión, el fin de net. Mantener tete, con quien trate doctor, con ti. Edhe kjo këtu do të bëj vezët, do të vezët të ndjekim në vazhdimësi, sepse kjo është një pavodja femër, që është fekonduar edhe është drejt bëresë vezëve. Do të ndjekim në vazhdimësi se si do shkoj procedura e bëresë vezëve dhe e qeljes së të vegjëlve. Procesi i bëresë vezëve filloi. Dhe ne do të shikojmë sa vezë do të bëj dhe pastaj deri fazën e qelës së tyre. Do të monitorojmë gjithë ciklin. Ndërkohë, flutura mbasi bën vezët ngarth. Ky është cikli i kësaj fluture. Ja dhe flutura mbaroi procesin e bërjes së vezëve. Tani është drejt ngardhjes. Ta lem që të sot desat ngarde që ta majmë ta pozicionojmë të koleksioni. Ja dhe i pavodja tjetër sot, që është femër, edhe kësaj, do ta lem që të bëj vezë këtu brenda. E mbulojmë këtu që mos na iki, dhe shpresojmë të majmë vezë në kjo. Larvat e para të fluturës Saturnia Pavodia filluan të dalin duke i ruajtur. Sot filloi një aventurë e re për këto dhemje, për këto krimba, ku do të kujdesem që të rritë shëndetshëm. Mua më duhet tani që t'i ushqej derisa të rriten. Ushqimi do të jetë gjithmonë i freskët. Shpresojmë që fluturëve t'i pëlqejnë. Ky është materniteti i larvave të reja. Jemi në momentin ku sa po filluan të dalin larvat. Larvat që dolën dje po shqehen rregullisht, edhe larvat që dolën në fillim fare tashmë janë rritur edhe vazhdojnë shqehen për mrekulli. Tani do të marr larvat e sapo çelura edhe do t'i çoj në maternitetin e tyre. Ja larvat do t'i marr edhe do t'i vendosin këtu tek gjethet e reja. Vezë vazhdojnë dalin akoma, sepse s'ka dalë gjitha. Jënë duke dalur si pas radhës, edhe do të ngjiten të gjethja. Do të vazhdojnë si që kam vazhduar larvat e para. Ja, që fa mrekullie. Këto janë vezë dhe fundet që unë kam në kontrol, edhe këto janë larvat që prisja. Pri kaj ditësh, unë jam duke ushqyer larvat që kanë dalë më parë, edhe ndihem shumë i kënaqur që për që duhet më ecin mbarë. Ja, larvat janë duke dalur, ky është një nga momentet që dokumentohen për herë të parë, edhe nuk kam për t'u harruar. Ja, po del dhe një larvë tjetër, po dalim gjitha me radhë. Mbase videoja po merr shumë kohë, po më duhej ta regjistroj këtë moment. Ja, doli dhe tjetër.
Ela é tia da Cipro, por dar-lhe medida. Que tem uma merda mais giga. Eu dou-lhe. Põe under press o vídeo para efeito bateria do telefone. Registruam para parte qirin e larvave nga vezë dhe flutur e Saturnia Pavodja, edhe këto larva do t'i bashkohen motrave të tyre që unë i kam në kujdes. Ja pas ke ndryshuar ushqimin sot? Ja ndryshoj 2 herë në ditë. Çfarë lloj bime është kjo? Kjo është bimë e kulumbris në Shqip, prunus spinoza, ma si bim me preferuar e se e lidarë, për e kryta. Ja e i hapë një mund freskët, të duke mbajtur në një gotë me ujë, që të kesa më shumë e gjatësi freskije. Shpresoj të një këtë të përkjej këllë me zeje. Sapo hodha ushqim, jetët freskëta të bimës të preferuar të tyre larvave, edhe ata pa fillojnë të konsumojnë jetët e freskëta. Në vurare se në kutin që ka të qelur në seancën e tretë, larvat ka ndruar lëkur edhe kjo të regon që ato po rriden me hapa shumë shpejta. Ja, në këtë degë që unë kam dorë, larvat kanë lënë lëkurën e vjetër. E janë këto larva këtu. Madje kupton edhe shëritat me njërë kafe, që të regojnë në rritin e këtyre. Kjo më kënaq edhe më bën më optimist për ecurinë e këtyre larvave. Ushqimi vazhdon të i vije freskët, ai lloj ushqimi që këto preferojnë, ai lloj bime, që e gje me vështirësi diku nga kodrat dhe e bije engas vetëm për këto. Ja. Vjetër e poshtë kutis, mbetja e shqitja e larvave, që të regon që ato ushqehen mrekullisht. Ky është një moment kur larvat pëndrojnë lëkurën edhe ky proces vazhdon për disa minuta. Krimat e tjere kanë kryer këtë proces, vazhdojnë normalisht ushqyerjen edhe ata ja arrijnë fazën e ndrimit lëkurës, mblidhen në një degës apo në jetë edhe vazhdojnë procesin e ndrimit lëkurës. Ja të e kemi, procesi po vazhdojnë, këto janë një ditë më të mëdhenjë, më të rritur, ndërsa këta këtu janë 5 ditë më të rritur. Këto ja vazhdojnë rritjen me hapa shumë shpejta. Ky është një moment shumë i bukur dhe mjaft i veçantë. Nga njyra kafe e errët, larvat tashme u bëjë jeshile. Edhe larvat janë si për kësaj, janë gati duke
Duke në rullë kura. Opa, doli. Ky është një moment tepër, tepër i bukur. Tashmë, kjo larve është drejt pupëzimit. Thank you.
Sot është dita e fundit, ku e gjithë aventura e fluturës Saturna Pavodja mbaroi. Mbaroi themi ciklit për këtë vit, sepse këto që shikojmë tregojnë procesin e pupëzimit të larvave të flutës të Saturna Pavodja, të cilat ne i morëm në prill, sipas datave që ne kemi të shkruetur në përkuti. Datat e shkruetur janë datat e daljes së larvave nga vezët e fluturës, edhe mbarvajtja, ushqyerja, trajtimi, rritja me të gjitha kushtet që ato kërkojnë. U arrit me sukses, u finalizua më mirë se që këshin parashikuar, dhe të gjitha fluturat, të gjitha larvat e fluturës arritën në finish, arritën deri këtu në këtë fazë, që kjo për mua quhet faza finale, faza e fundit, ku fluturat tashmë nga larva kaluan në këtë lloj kukuni ose pup. Janë edhe 4-5 larva, të cilat nuk janë mbledhur, por jashtë pupave, janë duke kaluar fazat këtu brenda në këtë pup, këto flutura kalojnë në këtë lloj faze. Kështu që disa nga këto po e kalojnë jashtë pa u mbledhur. Megjithatë, jam i kënaqur sepse shpresoj se janë 99% e larvave të mbledhura në këtë fazë. Shpresojmë që në prillin e ardhshëm, në fund mars të prill, këto të dalin flutura të rritura, ku ne përsëri do t'i vëzhgojmë, sepse mbas këtij procesi ne këto kuti do t'i vendosim në një vend ku të ruhen, të menaxhohen, të monitorohen edhe të vëzhgojmë cikli përfundimtar deri në daljen e fluturës në natyrë. Unë tani do t'i pastroj, këto janë jashtëqitjet e krimbave, e larvave, deri në këtë moment, duke filluar nga mikroskopike, deri në këtë fazë që të rritur. Do t'i pastroj, do t'i sistemoj, dhe do t'i ruaj në një vend të ja se si janë mbledhur, këto tregojnë se si janë mbledhur. Si puna e memave të mbledhave në koshere, si puna e pletës punëtore që mblidhet dhe krijon memën. Unë nuk mbaroj se treguari, por jam shumë i lumtur, shumë i kënaqur që arrita ndej këtu në këtë moment. Sot është data 11 mars, edhe për mua është një ditë shumë e veçantë, një ditë shumë e bukur, një ditë mjaft e mrekullueshme për mua, sepse mbas një viti përkushtim, sot unë po marr frutet e projektit të nisur që në prill të 2022-shit. Sot kanë filluar të dalin fluturat e para të nga pupat e grumbulluara në periudhën e korrik gushtit të fluturës Saturnia Pavodja. Ja, dhe e kemi fluturën e parë, e kemi këtu, kjo është një flutur femër, fatmirësisht kemi flutur femër që ndel për herë të parë, jo flutur mashkull. Ne kemi patë në vëzhgim non-stop gjatë gjithë vitit, kur unë i kam përgatitur edhe një vend karantinimi, ku në mos qenjen time, mos pranin time këtu, këto të dilin dhe të qëndrojnë aty. Përveç fluturës Saturnia Pavodja, kam edhe disa larva tjera, por këtu për momentin kam edhe një kristalizë të fluturës Acherone Atropos, kafkës së vdekjes, fluturës mjaltë mjese, ja e kemi këtu, edhe kjo gati për të dalë, tashme edhe kjo po kalon ciklin dimëror,
edhe në mbikëqyrjen tim, në mbivëzhgimin tim, këto paralizojnë ciklin deri në daljen e natyrë. Unë tani do t'i marrë, do t'i vendosë aty, kjo gjatë daljes së kulturave nga pupat, ne t'i kemi në kontrol. Pastaj do t'i marrim edhe një pjesë do t'i lëshojmë në natyrë. Fluturat femra do t'i lëshojmë në natyrë, që të realizojmë zhvillimin e vazhdimësisë, edhe një pjesë të fluturave meshkuj do t'i mbajmë për koleksionin. Jam i kënaqur shumë që kemi arritur te kjo pikë, te ky përkushtim, te kjo punë kaq e mundimshme, sepse ka filluar që në 2 prill, edhe në datën 16 prill që kemi të shkruar këtu, kanë dalë vezët e para, që kanë qenë vezët e para në larva, edhe sot finalizohen. Pra cikli i kësaj fluture është një vjeçar. Për një vit për kushtim ne arrim të vërtetojmë edhe të ndaj me miqtë e mi këtë lloj procesi të kësaj fluture. E mbylli me kujdes edhe do të shikojmë se si do të ecë e cukria e qeljes. Ashtu si që jam për pupa, ashtu do dalin edhe fluturat. Këtu kemi fluturat e Saturnjas, e sot këtu kanë dalë nga pupa 8 individ. Kemi 8 individ, që sa interesant, nga këto 8 individ, 2 kemi femra. Kemi një femrë këtu, kemi dhe një femrë, kështë femra që ka qelër e para, ka dalë para nga pupa, edhe kjo ka lëshuar vezë, po fillon ka bërë vezë dhe para. Kemi 2 femra dhe 6 meshkuj. Femrat ne do t'i marim, dhe 70% femrave do t'i lëshojmë jashtë në natyrë, për të vazhduar ciklin e zhvillimit dhe vazhdimësisë. Nësa mishku do t'i mbajmë për koleksion. Shio tani kemi një femër këtu, një femër që është gati për të bërë vest, për lëshurë vest, shio sa i bukur është, barkun e ka shumë të fryrë, e shikon, këtë femër, ne do t'a lëshojmë në natyrë mjashtë, që të vazhdoj, ja, t'a lëshojmë, tjetë e lirë, edhe mendoj ta lëshojmë këtu tek te bimë. Që dhe larvat e kësaj kanë mundësi të shqehen. Fluturat e tjera do t'i kemi në kontroll. Kjo është duke përvest. Femrat duke dalë duke i lëshuar. Meshkujt do t'i marrim dhe do t'i kemi në koleksion. Kjo është flutura mashkull që apo ka nuhatur feromonat e flutures femre që ne cilësuam pak më përpara edhe tenton të shkoj tek flutura femre. Ja, hop, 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 flutura mashkull. Di fort mirë që këtu brenda janë fluturat femra. Flutura që sapo hyri brenda, shiko si u vërsul drejt fluturës femër që është gati për çiftim. Ky është momenti më interesant. Ky është momenti çiftimit. Do mundon ta nxjerr kutin jashtë, ta vëzhgojmë me kujdes, më bukur. Shikojeni miqtemi, flutura që sapo hyri, u çiftua me një herë me fluturën femër që ishte gatshme, shikojeni, edhe në duart e mia. Ja, ky është një moment i jashtëzakonshëm. Do t'i lëm të qetë, të vazhdojmë procesin, edhe me tutje, vazhdojmë përsëri me ecurinë e të gjithë pupave që shpresojmë të dalin sa më shumë. Thank you.
ky është një moment ku flutura po bën vezët dhe unë e kapa vetë për t'ua treguar juve. Këtu janë edhe larva duke dalë nga vezët e para që kanë çelur. Fluturën po e vendos përsëri këtu që të pozicionoj vezët. E bëra këtë veprim për t'ua treguar juve. Ndërkohë që larvat e para filluan të çelin. Ashtu siç i kishin vendosur vezët fluturat më përpara në ambientin e improvisuar, edhe unë fillova t'i vendos gjithë dhe para për t'u shqyrë. Pra, cikli i fluturës Saturne Pavodja përfundoa këtu për ne, për këtë videomaterial, duke menduar se pjesën tjetër generatën e re e kemi në vazhdimësi. Fluturë Saturne Pavodja ferma ne në shumë natyrë dhe i dha natyrës një përqindje shumë të lartë të kësaj specie, duke menduar që do të kemi një shumë lëshmëri, një shumë bujshmëri në natyrë të kësaj lloje. E konsiderojmë një sukses edhe shpresojmë që të ndjojmë në vazhdimësi me lloje të tjera të fluturave.